Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Pra e morëm dersën e fundit që për ngjarjeve që ka ndodhur në vitin e katërt të Hixhretit ka qenë pra betejë e fundit e Bedrit. Dhe pas saj na thot autori wa ba'daha al-ahzabu fasma' wa'dudi. Pas kësaj beteje ka ndodhur beteja e Ahzabit. Kështu që thot dëgjoje me vëmendje edhe numroj pra këto betejë dhe argumentet, llogariti pra numroj edhe mësoj këto argumentet edhe çështjet që kanë ndodhur rreth këtyre betejave. Po beteja e Ahzabit ndryshe quhet edhe beteja e Khandekut. Edhe Ibn Kathir Allah mëshiroj ku flet rreth kësaj beteje, në librin e tij Al-Fusul thot: "Allati ibtala Allahu fiha ibadahu al-mu'minin walzalzalahum wa thabbata al-imana fi qulubi awliyaihi." Kjo është ajo betejë në cilën Allahu subhanahu wa taala I ka sprovuar shumë robërit e tij besimtarë. Edhe do thot I ka dridh ata, I ka lkund, mirë po thot ka qenë shkak që me forcu imanin në zemrat e dashurve të tij, po besimtarëve që janë dashur dhe miqtë Allahut. Wa adhara ma kana yubtiluhu ahlu an-nifaqi wa faddahahum wa qarra'ahum. Edhe Allah subhanahu wa taala ka shfaq atë kufrin apo nifakun që e kanë shef hipokritët në zemrat e tyre. Përmes kësaj beteje Allah subhanahu wa taala ka shfaq nifakun e hipokrizinë e tyre. Pa Allah I ka demasku ata edhe do thot I ka qortu ashpër. Thumma anzala nasrahu. Pastaj Allah e ka zbrit ndihmën edhe fitoren e tij. Po kjo tregon se do thonë Allah subhanahu wa taala kur I sprovon besimtarët atë në çdo sprovë ka dobi, ka urtësi. E për këtyre urtësive është që ndahen safat. Po të Allahun kush janë besimtarët vërtet, prej atyre të cilët kanë qenë tregshëm. Prandaj thot, pas kësajna, pasi që Allah I ka forcu besimtarët dhe I ka zbulu, I ka demasku munafiqët hipokritët, thot anzala Allahu nasrahu, ka zbrit Allahu fitoren e tij, wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. I ka ndihmu robi I tij, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe pa Allahu I vetëm I kanë poshtë ato grupet që janë bërë aleancë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa 'azza jundahu, pra I ka ndihmu ushtrinë e tij, wa radda al-kafarata bi ghaydhihim. Edhe I ka kthy jo besimtarët pra me të gjithë mbushur me mllaf që nuk arritën fitore kundër muslimanëve, wa waqa al-mu'minina sharra kaydihim. Edhe Allah I ka mbrojt muslimanët prej sherrit të intrigave dhe dredhive të jo besimtarëve. Wa dhalika bi fadlihi wa mannihi. Kjo ka ndodhur pra me mirësinë edhe dhuntinë e Allahut subhanahu wa taala. Wa harrama alayhim shar'an wa qadran an yaghzu al-mu'minina ba'daha bal ja'alahum al-maghlibin. Fat Allahu pasoj beteje ja ka ndalu, pra I ka ndalu jo besimtarët, si nga ana fetare, si nga ana kaderit që mi luftu besimtarët. Po masoj beteja më ka ndodhur sulme për jo besimtarëve kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Përkundrazi thot Allah ka bërë që ata masoj beteje vetëm me psu humbje, gjithë me kon të mundur për muslimanët. Wa ja'ala hizbahu humul ghalibin walhamdulillahi rabbil alamin. Edhe Allah e caktoi pa bëri kader që pala e tij, po pejgamberi sa më shokët e tij me qenë gjithmonë ata që triumfojnë. Dhe hamdi, pra falëndrimi dhe lavdia të takon Allahut, Zotit botë. Elhamdulillah. Mirë po Ibn Kathiri këto thot: "Wa kanat sanata 5 fi shawwalha ala as-sahih min qawli ahli al-maghazi wa sir." Thot kjo betejë ka ndodhur në vitin e 5 të Hixhretit, në muajin Shawal, sipas mendimit më sakt për dy mendimeve të dietarëve që kanë shkruar rreth sirës edhe betejave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë mendim e mbon edhe Ibn al-Qayyim. Allah mëshiroft, e tha që është mendimi më I saktë. Edhe sjell argumente. Mirë po ka për dietarët që e kanë mendimin që kjo betejë ka ndodhur në vitin e 4 të Hixhretit. Prej tyre është Musa ibn Uqba, edhe Ibn Hazm. Edhe Ibn Hazm ka thonë nuk ka dyshim që kjo ka ndodhur në vitin e 4. Edhe çu shpeshon edhe autori e ka këtë mendim, pra që beteja e Ahzabit ka ndodhur në vitin e 4. Edhe pse autori, që shkëna me po më poshtë, thot e tregon që ka mos pajtime në këtë çështje. Shkaku pse ka ardhur te beteja e Khandekut është se një grup i hebrejve të fisit Banu Nadir
cilët çu kemi pa ndersën e kaluar pejgamberi sa i ka përzon prej Medinës, pasi që e kanë shkel marrëveshjen dhe e kanë tradhtu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ai ka dërguar në Khaybar. Po pi Medinës i ka përzon, i ka dëbuar dhe i ka dërguar në Khaybar. Ata prej aty kanë filluar me bë plane edhe intriga kundër muslimanëve. Edhe kanë shkuar së te Kurajsh të Mekës, edhe kanë filluar mi nxit që mu ngrit në luftë kundër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i kanë premtuar që ne do t'ju ndihmojmë juve. Do thotë do t'ju ndihmojmë që me triumfu edhe do thotë me mund pejgamberin sa me shokët e tij. Edhe ata, po mushrik e Mekës më një herë, Kurajsh të Mekës kanë filluar mu përgatitë ju kanë përgjigj kësaj thirrje. Pastaj kanë shku te fisi e Katafan. Që Katafan do thonë është fis që në veten e tij kanë mbledh shumë fise të beduinëve. Ata që kanë jetuar shkretira, shkna me pa dhe më poshtë. Edhe ata i kanë thirrë dhe ju kanë përgjigj kësaj thirrje. Dhe kjo është pra rasti i parë kur fiset jashtë Kurajshve po kanë filluar me bë luftë kundër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do thotë me sulmu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe kështu pra Kurajsht kanë dalë prej Mekës së bashku me udhëheqësin e tyre, kuptohet ka qenë Abu Sufjan ibn Harbi, që në atë kohë ka qenë mushrik, kurse si presi Gatafanit ka qenë Ujejne ibn Hisn. Krejt, pra kjo ushtri ka pas 10.000 ushtarë ose 10.000 pjesëtar. Kur e ka dëgjuar pejgamberi sa që ata janë nisë dhe ja kanë mësuar Medinës, atëherë i ka urdhëruar muslimanët që me hap në hendek, pra në kanal rreth Medinës, në mënyrë që mi pengu mushrikët mos me depërtu në Medinë. Edhe siç dihet, siç e përmend në librat e sirës, këtë ide pejgamberi e ka marrë prej Salman el-Farisiut, radiallahu anhu, i cili ka thënë se ne sa kemi qenë atje në Persi, kur jemi friksu për armikut e kemi përdorur këtë taktik. Po këtë metodë që mos milan me depërtu, në qytet kemi hap një hendek ose një kanal të madh. Dhe kështu pejgamberi i ka pëlqyer kjo ide, edhe i ka urdhëruar sahabët që me hap. Dhe pejgamberi ka dalë pra së bashku me 3.000 peshokëve tina, pi banorët Medinës, kanë dalë edhe ju në fortifikuar në këtë hendek, pra brenda hendekut. Edhe shpinën e kanë kthy te, do thotë, mbrapa shpinës e kanë lënë kodrën sele. Kodra sele është për kodrave ku hap pra hendeku. Edhe është për kodrave ose maleve të Medinës. Kurse sa i përket grave dhe fëmijëve, pejgamberi sa mi ka urdhëruar që me shku edhe mu vendos në disa prej shtëpive që kanë qenë pjesë të larta të Medinës. Po jo që kanë qenë në pjesë të rrafshta, mirë po në kodrat e Medinës dhe si zavens ose si kujdestar për ta, pejgamberi ka caktuar ibn Ummi Maktumin radhiyallahu anhu. Dhe gjatë këtij rrethimi, njëkohësisht në brenda Medinës gjithashtu e kanë thyer marrëveshjen dhe kanë thyer besën Banu Qurayza. Po fisi i fundit i hebrejve që kanë mbetë në Medinë. Po si me çdo fis tjetër edhe me këto kur ka arrit sparin në Medinë, kur ka bëj xhat kanë lidh marrëveshje. Që me mbrojt njëri tjetrin dhe mos me ndihmu armiqt e jashtëm kundër njëri tjetrit. Edhe kur ka ndodhur kjo, atëherë muslimanët e kanë përjetuar shumë rënd. Nga se kanë bërë që rreziku u shtu. Po hon armiku prej jashtë dhe armiku tjetër prej brenda. Edhe kanë bet, do thotë, rrethuar mes dy armiqve. Edhe çysh tha më lart Allah subhanahu wa taala përmend këto në Kur'an, surën Ahzab, thot hunalika btuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadid. Atë pra besimtarët u sprovuan rënd. Edhe do thot u dridhen ata, pra me këtë sprovë ka që e madhe që ka qenë, Allah subhanahu wa taala përshkruan sikur tërmet, si dridhje shumë e madhe që ju ka ndodhur aty. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala pastaj, pra që është vazhdon edhe e shpjegon dietarët e sirës, po Ibn Kathir edhe të tjerë, Allah subhanahu wa taala ka dërguar në ushtri të vetën, edhe përmes saj pra Allah subhanahu wa taala i kanë poshtë ju besimtarët, pra ka dërguar era të shumta, që do thotë kanë fikë zjarrin e ju besimtarëve dhe kanë qenë era të ftofta, edhe çadrat e tyre i kanë nxjerr, edhe i kanë fluturuar dhe s'kan pas më mundësi me qëndru përballë asaj ere të fortë. Edhe Allah subhanahu wa taala kështu ka pas sebeb pra që ata mu përqa, mu nda, edhe mu kthyn në Medinë, dhe Allah subhanahu wa taala kështu pra ka bërë që me triumfu ushtria e tij, pra ushtria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe shokët e tij. Prandaj autori po thot fesma, dëgjoj mirë këto lajme, pra këto histori kaq madhështore, këto ngjarje që në për cilat ka kaluar vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij, vetëm
e vetëm pra që me na përcjell neve fen, po me na ardh neve feja deri tek ne, edhe wa'dudi po kushtoi rëndësi dhe kujdes mi njoft edhe mi dit ato. Pra qysh kur kanë qenë datat e tyre, qysh kanë ndodhur kështu më radh. Pastaj thot autori, po ky rrethim i Medinës ka zgjat 24 ditë, pastaj Allah subhanahu wa taala ka zbrit fitore. Pastaj bëhet thumma bani Qurayza, wa fihi ma khulfun, wa fi dhati riqai ullima, kayfa salatu al-khawfi wal qasru numi, wa ayatu al-hijabi wa tayammumi. Qila wa rajmuhu al-yahudiyyin wa mawlidu as-sibt ar-ridha al-Husaini. Pastaj thot ka ndodhur betejë e Bani Qurayzas, e rreth këtyre dy betejave, pra betejës së Ahzabit dhe Bani Qurayzas ka khilaf mes dietarëve, ka mos vajtime kur ka ndodhur. Po fi dhati riqa, edhe në betejën e dhatu riqa që vjen mas Bani Qurayzas, që shkruan më shpjegoj më poshtë. Pastaj thon kët betejë ulima salatul khawf, kayfa salatil khawf, është mësu, Allah subhanahu wa taala ka mësu pejgamberin çysh me fal namazin e frikës. Edhe gjithashtu thot është përcjell që në këtë vit, pra në vitin e katërt, është shkurtu namazi, pra për udhëtarin është leju që kur të janë nëse me shkurtu namazin pe 4 në 2 rakate, ka zbrit ajeti hijabit për gra, edhe është ligjësu te mumit. Po ashtu thot thuhet që në këtë vit pejgamberi sa i ka gurzu dy prej jahudive, cilët kanë bërë zina, që shkuna me shpjegu më poshtë, edhe ka lind pra nipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Hoxhë. Pra betejë e Banu Qurayzas na qyshe pa më lart, Banu Qurayza e kanë thy marrëveshjen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë rrethimit që ja kanë bërë pra në betejën e Hendekut, që ja kanë bërë mushrikët për jashtë. Edhe ju kanë ndihmu mushrikëve kundër muslimanëve. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam masi ka përfundu betejë e Ahzabit, Allah i ka dhënë ndihmë kundër tyre, ka shku dhe pra i ka rrethu ata dhe ka fillu betejën me ta. Në dy sahihat, pra Sahih Buhari dhe Muslim, transmetohet prej Aishës radhiyallahu anha, e cila tregon thot ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a yawm al-Khandaq wa wada'a as-silaha wa ightasal fa atahu Jibril wa qad 'asaba ra'sahu al-ghubar. Thot kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthy prej ditës së Hendekut, apo betejës së Hendekut, po në shtëpinë e Aishës i hoqi thot i largoi armët edhe filloi të lahet, po me largu plohrën se kanë qysh sa kanë qëndruar aty 24 ditë. Mirë po thonë, në ato momente, erdhë Gjibrili, i cili e thot, kokën e kishte ende të plohrosur. Thot, fekale, wada'të silah, edhe pyti për nësëm, a i largove armët, fe wallahi ma wada'tu, kërse thot, une hala si kum largu, pra Gjibrili ka thonë për nësëm, une ende si kum hesh armët. Fekale, Rasulullahi fe ejnë, atër për nësëm e ka pytë për ku, pra, basoj beteje, cilë është beteja radhës? Kale ha huna wa awma ila Bani Qurayza. Atër, thot, Gjibrili ka thonë, shko atje, pra dhe ka bo me shenjë ka fisi Bani Qurayza. Kalet fa kharaja ilehim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka shku pastaj për asam dhe i ka rrethuat. Po ashtu në dy sahihat për Ibn Umerit radhiyallahu anhu tregohet thot, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lana lamma raja'a min al-ahzab la yusalliyanna ahadun al-'asra illa fi Bani Qurayza. Thot për asam kur u kthy prej Ahzabit, na tha asnjëri prej juvesh mos ta fal ikindin veç se të visi Bani Qurayza. Fa atraka ba'dhum al-'asra fi at-tariq. Edhe thot disa prej sahabëve që kanë shku atje te Bani Qurayza i kanë zënë namazin e ikindis gjatë rrugës. Fa qala ba'dhum la nusalli hatta na'tiha. Disa kanë thonë për zbatuan urdhën e pejgamberit ashtu çysh ka thonë. Edhe nuk na lejohet me fal, pra Bani këta ikindin derisa të mrinë atë fisi Bani Qurayza. Edhe nësa ik koha. Wa qala ba'dhum bal nusalli wa lam yurid minna dhalik. Tjerë ka thonë jo, pe falem tash. Pejgamberi nuk e ka pas për qëllim që na gjithsesi me fal pra në kindin të Bani Qurayza edhe nëse ne i koha. Mirë po pe falem tash masi ne ka zon koha, ka se qëllimi i pejgamberit ka qenë që me shpejtu me shku atje. Edhe thot fa dhukira lin nabiy sallallahu alaihi wasallam fa lam yu'annif wahidan minhum. Edhe pastaj kanë tregu këtë mos pajtim që kanë ndodhur me sahabëve, dhe pejgamberi nuk e ka çortu asnjërin prej dy grupeve. Po i ka thonë që dy grupet ja keni shëllu. Dhe qysh po e shohëm, pra fiset e hebrejve që kanë qenë në Medinë e kanë prish atë marrëveshjen edhe besën me pejgamberin gjithmonë mas
betejave të mëdha që kanë ndodhur. Po që kanë ndodhur mes pejgamberit dhe kurajshëve të Mekës, mushrikëve të Mekës. Pra Benu Kainuka që kemi pa në dersat e kaluara kanë prish këtë marrëveshje mas betejës Bedrit. Benu Nadhiri që është pa në dersën e kaluar mas betejës të Uhudit. Kurse Benu Qurayza mas betejës të Ahzabit. Mas betejës së Ahzab. Po gjithmonë kanë ndodhur, do thonë që ata i kanë thënë marrëveshjes kur kanë filluar me pa që pejgamberi po triumfon edhe po forcohet shteti islam. Po kanë filluar me bëj intriga dhe kurtha kundër shtetit islam. Pastaj për këtë arsye, pastaj autori po do fihi ma khulf. Këto dy betejë ka mos pajtime zyrtare kur kanë ndodhur. Pra qysh e pa më lart, ka mos pajtime kanë ndodhur në vitin e katërt apo në vitin e 5 të hixhretit. Pastaj autori vazhdon thotë wa fi dhati riqa'i, thotë edhe ka mos pajtime edhe rreth betejës që është dhatu riqa. Kur ka ndodhur kjo? Kjo betejë ka ndodhur në drejtim ose pra me është drejtu ka fisët që kanë qenë në vendin Nejd që është në atë kohë, për mi luftu fisët Benu Muharib edhe Benu Thalebe që kanë qenë prej Gatafanit. Kanë qenë prej Gatafanit. Dhe arsyeja pra pse ka ardhur te kjo betejë, pse u shqujt Dhatu Riqa, nga se Dhatu Riqa i bën Riqa janë ato leskat me cilat pra mbështjellet një gjë. Pse u shqujt kjo betejë? Kështu dhe arsyeja që ka ose shkaku që ka ardhur te kjo betejë, do të thonë spari, kjo betejë vërtet do thonë e ka shfaq, do thotë atë fuqi, do thotë masi u shfaq fuqia e pejgamberit sa më shokëve të tij. Po mas betejës të Ahzabit, po këto pejgamberi sa më ka përfunduar çështjen me fitnet edhe intrigat që e kanë bërë hebrejt brenda Medinës, po ashtu që sa më ka thyer atë fuqinë edhe forcën e mushrikëve. Edhe mas betejës të Ahzabit pejgamberi vetëm edhe muslimanët kanë njohur vetëm fitore dhe jo humbje. Po mirë po ka mbet ende një rrezik tjetër. E që kanë qenë pra beduenët që kanë qenë arrogantë shumë të ashër pej që kanë jetuar në shkretir, edhe që kanë qenë prej fisëve të Gatafanit. Edhe këta, pra përveç që kanë qenë arrogantë dhe kanë qenë të ashpër, të pabindur, këta edhe kanë bërë vazhdimisht vjedhje dhe plashkitje. Pra i kanë ndalë prit muslimanëve dhe do thot karavanët muslimanëve dhe kanë bërë plashkitje dhe i kanë marrë pra pasurinë e tyre, i kanë vrarë e kështu me radhë, pra kanë qenë njerëz kriminal. Kështu që pejgamberi sa ka dashur me eduku ata, edhe me fik ose me shujt atë fitnën e tyre. Kjo nga një aspekt. Aspekti tjetër ka dashur që me vendos sigurinë në shtetin islam. Edhe me mbrojt pra vendet e muslimanëve prej këtyre fitneve ose prej krimeve e kështu me radhë. Dhe kur pejgamberi sa ka dëgjuar që ata kanë filluar u përgatit. Po ata kur kanë pa që pejgamberi triumfoi në betejën e Ahzabit, kanë filluar u përgatit që me ardhë dhe me luftu prap pejgamberi sa dhe shokët e tij. Atëherë këto pejgamberi pa u shtregu i vendosur dhe ka fillu i ka thirr shokët e tina edhe do thonë mu përgatit për luftë kundër tyre. Edhe kanë fillu pra muslimanët mu përgatit me të madhe, mi të bu do thotë armët e tyre, edhe sipas disa transmetive kanë qenë më shumë se 400 ushtarë. Disa transmetime thonë që kanë qenë 700 ushtarë prej muslimanëve që kanë dalë me luftu kundër këtyre beduinëve. Edhe vetë pejgamberi ka dalë në krye të kësaj ushtrie. Pra ka dalë prej Medinës, mirë po gjatë kësaj në këtë betejë gjatë rrugtimit, pra qysh fillimisht muslimanët kanë pasur që do të jetë një rrugtim shumë i rënd edhe i vështirë. Nga se do thotë kanë pas shumë pak kafsh apo deve që i kanë përdorur për udhtim. Po qysh kena më pa më poshtë. Në hadith 6 apo 7 vete kanë përdorur një kafsh me rënd. Po kur njëri do thot ka pushu, ja ka lëshu randin tjetër e kështu me radhë. Gjithashtu ajo që e ka shtuar edhe më shumë vështirësinë e këtij rrugtimi është toka e ashpër që ka qenë e gjitha gur, edhe ka qenë gur të prehtë. Edhe muslimanët kur kanë nes, do thonë në atë tokë, ju kanë ngris krejt kpucat e tyre. Edhe ka fillu që do thot të hollohet edhe lkura aty dhe miroj lkura edhe thonjt ju kanë rënë. Edhe kështu kanë vazhduar me ecë derisa pra kanë filluar mi lidh edhe këmbët e tyre me leska dhe me lkura ndryshme, nga se kpucat më do thotë nuk ju kanë bërë punë. Për këtë arsye edhe u shquit me këtë emër, Dhatu Riqa, po beteja e leskave. Edhe kjo transmetohet ose përcillet në dy sahihat
Po te Buhariu Muslimi pe Abu Burdës, i cili e transmetojnë për Abu Musës al-Ash'ari, i cili thotë kharajna me Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin. Kemi dalë me pejgamberin në një prej betejave, por qëllimi është këtë betejë. Wa nahnu sittatu nafarin bainana ba'irun na'taqibuhu. Thotë edhe kemi pas aq pak deve sa që 6 persona e kemi përdorur një deve me rënd. Po kemi hyrë mi deve me rënd. Kur ka pushu njëri, e ka përdorur tjetri kështu më radh. Fa naqibat aqdamina, edhe kanë fillu pra këmbët e tona që t'ju bie lkura. Po të hollu lkura, kanë fillu me i ra lkura dhe thajnë. Prandaj thot fa naqibat qadamaya wa saqatat adfari. Edhe këmbët e mia filluan që të më bie lkura pe këmbëve edhe më ranë edhe thajnë. Fa kunna nalufu ala arjulina al-khiraq. Edhe filluan me mbështjell këmbët me leska të harrës. Fa sumiyat ghazat wa dhat ar-riqa. Edhe për këtë arsye u quajt betejë e dhat ar-riqa, betejë e leskave. Lima kunna nu'assibu ala arjulina min al-khiraq. Nga se thot i kemi lidh këmbët e tona me këto leska. Abu Burda, Allahu mëshiroft, radiallahu anhu vërtet kur e tregon që Abu Musa al-Ash'ari ka përcjell këtë hadith, nuk e ka pëlqyer këtë gjë, nga se ju ka dogë që po e tregon një gjë ose po e përhap një vepër të mirë në sheft që ka qenë, po e tregon tjerëve. Sidoqoftë, do thot kjo ka qenë një prej betejave më të rënda që i kanë zhvillu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij, edhe kanë vazhduar këtë gjendje të rëndë, të vështirë, derisa kanë arrit pra të një vend i fisë Ghatafan që ka pas emrin Nakhl. Edhe kur e kanë dëgjuar pra ata bedojnë që pejgamberi këtu ka ardhur me ushtrinë e tij, atëherë ata kanë ik. I ka kap frika, edhe ju largu kanë ik, edhe kanë pasur që pejgamberi është serioz, yarhamukallah. Edhe nuk ka, do thot, hajgar dhe loj me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kështu që kanë ik, edhe janë fortifikuar se janë largu në maje të maleve. Kurse prapa atyre i kanë lënë gratë dhe fëmijët. Dhe pejgamberi pas kësajna pra është kthyr. Vërtet pra se më kthyr në Medinë është friksu që përderisa qëndrojnë ata në këtë vend, mos po riorganizohen ata dhe po sulmojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam gjatë namazit. Për këtë arsye autori po thotë që në këtë betejë është ligjësuar namazi i frikës. Po mos po riorganizohen ata dhe po sulmojnë befastisht pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij. Kur janë duke fal namazin. Edhe gjithmonë pra i mushrikët i dhujtarët kanë prit si shanse. Kësi raste, kur muslimanët pra janë shkujdesur ose janë të angazhuar me namaz që mi sulmu. Dhe derisa kanë qenë këtë gjendje, atëherë Allahu subhanahu wa taala ka zbrit lehtësimin. Edhe ka zbrit ajetin, cilin lehtësohet namazi i frikës dhe tregon mënyra se si duhet të fal namazi i frikës. E ky ajet është ajeti i 102 të surës Nisa. Prandaj kujt e intereson mund të më kthy edhe me lexuar ajetin. Do thotë se si falet namazi i frikës. Në këtë formë ka fal pejgamberi sa namazin e frikës me shokët e tij. Dhe ka përfunduar namazi edhe elhamdulillah për ka dashur Allah nuk ka ndodhur ndonjë gjë. Po pe atyre gjërave që është friksuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe këto para saj pejgamberi ka vendosur që mu kthy prap në Medinë pasi që ai ka arrit qëllimin për kësaj betejë. Pra ata janë friksuar edhe kanë pasur që me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam do thonë është serioz edhe nuk do të ngacmohet, as nuk do të plashkiten pra muslimanët apo të vritën muslimanët e kështu me radhë, po pejgamberi ka arrit me siguru rrugët edhe vendin. Pastaj autori që është pa më lart, po për shumë që autori po thotë se kjo me ligjësimi i namazit të frikës ka ndodhur në këtë betejë. Mirë po, thamë që edhe për këtë betejë ka mos pajtime mes dietarëve se kur ka ndodhur. Po Ibn al-Qayyimi edhe Ibn Kathiri e kanë mendimin që kjo ka ndodhur mas betejës së Hendekut. Dhe kjo është inshallah edhe mendimi më i saktë, cilën edhe po përka edhe autori, nga se Ibn Umeri radiallahu anhuma, pejgamberi sa më ka lejuar me marr pjesë në betejë, pra betejë e parë që ja ka lejuar me marr pjesë ka qenë betejë e Hendekut. Pastaj është saksuar në dy sahihat që Ibn Umeri ka thonë kam luftuar me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në një betejë që ka qenë drejtim të Nejdit. Po këtë betejë është fjala. Edhe e ka përmend edhe namazin e frikës. Prandaj i kësaj po e shohim që vërtet do thonë kjo betejë ka ndodhur mas betejës së Hendekut. Edhe Ibn al-Qayyimi Allahu mëshiroft kur flet rreth namazit të frikës,
që autori po thotë është lehtësuar në këtë betejë, thot hakadha qala ibn Ishaq wa jama'atun min ahli siyar wal maghazi fi tarikh hadhihi al ghazwa. Kështu këtë mendim e kanë Ibn Ishaku edhe disa prej dietarëve që kanë shkruar në sirë, kur e përmendin pra datën edhe ngjarjen se si ka ndodhur kjo betejë. Wa huwa mushkilun jiddan. Mirë po thotë kjo na krijon shumë paqartësi. فإنه قد صح أن المشركين حبسوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الخندق عن صلاة العصر حتى غابت الشمس. Nga sa thotë është saksu që mushrikët e kanë pengu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ditën e Handekut edhe nuk e ka fal namazin e kindis derisa ka perëndu dielli. Wallahu anna awwala salatin salaha lil khawfi bi Usfan. Ajo që kuptohet, pra dukshëm për argumente është se namazi i parë i frikës që pejgamberi ka fal është në betejën e Usfanit. Kema fi hadithin sahahahu at-Tirmidhi, siç ka ardhur në një hadith që Tirmidhi thotë është i saktë dhe autentik. Wa sahha annahu sallaha bi dhati riqa. Mi po gjithashtu është saksu që pejgamberi ka fal në këtë betejën dhatu riqa, në këtë betejën e leskave që thonë. Fa ulima annaha ba'da Usfan, edhe prej kësaj po kuptohet që pejgamberi sa këtë namazin e frikës e ka fal, ose kjo betejë dhatu riqa ka ndodhur mas betejës së Usfanit. Wala khilafa anna ghazwat Usfan ba'da al-Khandaq. Edhe nuk ka pa mos pajtime me zjetarët që kjo Usfani ka ndodhur pas Khandekut. Wa yu'ayyiduhu anna Abu Hurairata wa Abu Musa shahida dhat ar-riqa. Edhe që ndihmon edhe për krah më shumë është se Abu Huraira dhe Abu Musa al-Ash'ari kanë prezantuar në betejën dhat ar-riqa. Disa dietarë pra kanë mendimin pra që kjo betejë ka ndodhur në vitin e 5 të hixhretit. Kjo betejë ka ndodhur në vitin e 5 të hixhretit, që është e pa më lartë, jo në vitin e 4 të hixhretit, që është po thonë të dietarë. Madje Buhariu, Allah më shëroft, ka mendimin që kjo betejë ka ndodhur në vitin e 7 të hixhretit, mas betejës së Khayberit. Në Allahu subhanahu wa taala e din më mirë. Pastaj autori vazhdon edhe i përmend edhe disa ngjarje tjera, pra që është i lexuar më lart që ka ndodhur në këtë vitin e 4 të hixhretit, u thot wal qasru numi. Edhe ajo që është përcjell hadithet e sakta është se është legjësuar shkurtimi i namazeve, pra namazet që i kanë 4 rekate. Kjo ka ndodhur në vitin e 4 të hixhretit. Ibn Ulaythir Allah më shoh thot wa qila inna fiha yani sanata ar-rabi'a kusirat as-salah. Thot edhe përmendet që në këtë vit, pra në vitin e 4 të hixhretit, është legjësuar shkurtimi i namazit. Thot autori wa ayatul hijab. Edhe në këtë vit ka zbrit ajeti ku urdhërohen gratë me mbulu me hijab. Ibn Kathir Allah më shoh në librin e tij Fusul thot wala khilafa annahu nazala sabihata dukhulihi sallallahu alaihi wasallam bi Zainab bint Jahsh. Nuk ka mos pajtim mes dietarëve se ajeti ku gratë obligohen me vesh hijabin ka zbrit në mëngjesin e natës cilën ka hi dhëndër pejgamberi me Zainab bint Jahsh. Edhe kohën kur ka hyrë pejgamberi sa pra dhëndër me Zainab bint Jahsh, ka xilaf mos pajtim mes dietarëve, që kemi përmend në dersën e kaluar. Mirë, po arsyeja dhe shkaku pse ka zbrit, pse ka lejuar Allah subhanahu wa taala që gratë me vesh hijabin, ka domthon arsye ndryshme që përmenden në sire. Inshallah ndonjëherë tjetër i përmendim ato. Thot autori wat tayammum, edhe në këtë vit ka zbrit ajeti që lejohet tayammumi. Edhe shkaku i zbritjes së ajetit të tayammumit, që është përmendet hadithi i gjatë që transmetohet pra në librat e sunetit, është se Aisha radiallahu anha në një prej betejave që ka dalë me pejgamberin sa me ka humb qaforën e saj. Edhe për shkak që autori e ka përzgjedhur mendimin më saktë që kjo ka ndodhur në vitin e 4 të hixhretit. Kurse disa dietarë thonë kjo ka ndodhur mas betejës së Banul Mustalaq që kena më marrë më vonë inshallah. Sidoqoftë, pra pejgamberi sa edhe shokët e tij kanë filluar me kërku këtë qaforën Gjerdanin, pra të Aishës radhiyallahu anha që i ka humbur ajo. Edhe çu përmendën po këto hadithe të sakta, muslimanët kanë qenë pa abdes edhe nuk kanë pas ujë me veti. Edhe gjatë kërkimit të kësaj qaforës janë vënu, pra nuk kanë mujt më kthy në Medinë ku kanë pas ujë me marr abdes. Dhe mase që kanë kërkuar një kohë gjatë nuk e kanë gjetë, atëherë njerëz kanë filluar me fol, ka thonë me çortu Aishën qysh
ajo bë shkak që domethënë na vonoj neve jemi pa abdes, edhe s'kemi ujë me marr abdes, qysh më bota është për namaz. Edhe këto fjalë ka dëgjuar Abu Bekri, ka ardhur dhe e ka qortuar gjithashtu Aisha radhiyallahu anha. Pse u bërë shkakti për këtë gjë, edhe Aisha radhiyallahu anha tregon thotë që gjatë qortimit ose gjatë këtyre fjalëve që më thoshte Abu Bekri më godiste në bel, mirë po thotë në atë kohë pejgamberi ka qenë duke flajt në kofshën time dhe mu vente keq m'ja zgju, po m'ja nxjerr xhumin pejgamberi dhe nuk lvizsha fare as nuk ja kthesha Abu Bekrit. Dhe duke qenë në këtë gjendje, Allahu subhanahu wa taala ka zbrit ajetin e tejemumit. Po ku muslimanëve ja lehtëson tejemumin që nëse nuk kanë ujë me marr abdes, atëherë me përdor tejemumin. Dhe sahabët kur ka zbrit ky ajet, pra që shka pe Usaid ibn Hudairit ose pe Abu Musa al-Ashari ka thonë, nuk është kjo bereqeti i parë i juve o familja Abu Bekrit. Po për shkak të juve na zbriti ky lehtësim edhe ky ligj prej Allahut subhanahu wa taala që kur ne kem ujë me përdor tejemum, dhe kjo është do thotë gjë e mirë, domethënë kjo është prej bereqeteve që Allah subhanahu wa taala ka dhënë Abu Bekrit edhe familjes tij dhe që muslimanët kanë përfituar prej saj. Dhe pasaj kur kanë filluar do thotë kanë dashur me ecë dhe me udhëtu edhe është ngrit pra devja në cilën ka qenë hipër Aisha radhiyallahu anha, me kanë pa që do thotë ai Xherdane se çfarë ka qenë ndër devë. Mirë po Allah subhanahu wa taala ka bërë këto kader që do thonë me pru këtë ligj që është lehtësim shumë i madh për umetin tonë. Gjithashtu dietarë thonë, këtu kemi argument që pejgamberi nuk e din gajbin, që pretendojnë disa grupe të humbura, që ai e din tarmën e gajbin. Sikur ta dinte pejgamberi gajbin, do ta dinte që çafori është ndër deve. Mirë po këtë ushtrin e ka detyruar me kërku çaforin edhe se ka ditë pejgamberi që ajo është nën ta, do thonë nën devën që ka qenë Aisha radhiyallahu. Pastaj autori vazhdon thotë wakila wa rajmuhu al-yahudiyyin, dhe përmendet pra thuhet që në këtë vit ka ndodhur rasti kur pejgamberi ka gurzu dy hebrej. Pra Ibn Athiri, Allah më shërofte për me, thot, wa fiha rajama Rasulullahi s.a.s. el-jahudije wal-jahudijete wal-kissatu ma'rufa. Thot, në këtë vit ka ndodhur rasti kur pejgamberi ka gurzu një jahudi dhe një hebrej dhe një hebreje. Thot edhe ngjarja ose historia është e njohur. Kto e përcjell Buhariu edhe Muslimi, pra Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhu, që pejgamberi s.a.s. thot ja kanë sjell një hebrej dhe një hebreje të cilët kanë bërë zina me zveti, po marrëdhënie intime jashtëmartësore. Edhe pejgamberi s.a.s. pra i ka marrë ato dy dhe ka shku te hebrejt. Ka shku te hebrejt, edhe ka thonë ma të gjidune fit Taurati ala men zina. Cila është ligji që përmenden në Tevrat për ata që i bojnë zina, imoralitet. Ata ka thonë, nusawwidu wujuhahuma wa nuhammiluhuma wa nukhalifu bayna wujuhihima wa yutafu bihima. Thonë ligjin Tevrat është me nxi fytyrat, edhe me hyp së bashku me një kafsh, po me fytyra me shpinë me njëri tjetrin, po me fytyra dy anët e kundërta, edhe mi shëtit në për qytet, pra që njerëz me kuptu që ata kanë bërë zina, imoralitet, dhe në këtë mirë po mi qortu ose mi dënu. Atëherë pejgamberi ka thënë fa'tu bit Taurati in kuntum sadiqin. Atëherë sjellën e Tevratin dhe lexoni nëse jeni të thënë të vërtetën. Thotë kanë sjell Tevratin dhe ka filluar me lexu. Edhe kur kanë ardhur ajeti, pa vargun Tevrat ku përmendet gurzimi, ai riu që ka qenë duke lexu thotë ka vendos gishtin aty. Edhe thotë ka lexu fjalin përpara dhe mbrapa. Mirë po jo atë pjesën e ajetit ose vargut që përmend që do të gurzohen. Abdullah ibn Selami, i cili pra ka qenë pi dietarëve të hebrejve, pastaj ka hyrë në Islam, i ka thonë pejgamberi urdhënoje që ta largoj gishtin. Dhe kur e ka largu gishtin, e ka pa që aty po shkruan që ata duhet të gurzohen, edhe pejgamberi pastaj ka urdhënuar që ata të gurzohen. Abdullah ibn Umer radhiyallahu anhu kur e përshkruan këtë ngjarje, thotë kam qenë prej atyre që i kum gurzu vet, pra që kum gjuh gur mbi ta. Thotë edhe kum pa atë burrin duke mbrojtur atë gruan pa pigurve me veten e tij. Pastaj thot wa mawlidu sibti Ridha al-Husain. Edhe në këtë vit ka ndodhur lindja e nipit që është Ridha, pra që është e ka dashur pejgamberi ka qenë i kënaqur me të. Po ashtu edhe Allahu subhanahu wa taala që pejgamberi ka thënë është pra zotëria i trive në xhenet. Edhe që pra është Husaini. Hafidh ibn Hajeri Allah më shërohet në librin e Lisave përmend këto. Thot al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Po kjo është emri i tij.
Kunja thot është Ebu Abdillah, sibtu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raihanatuhu, nipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kemi thonë edhe më herët kur kemi folur për Hasenin, Rajhane është pra një emër përkdhelës që është përdorur për Hasenin dhe Huseinin, pa ka qenë ato sikur dy lule që i ka dashur shumë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qala Zubair wa ghayruhu wulida fi Sha'ban sanata 4. Zubair dhe të tjerë kanë thonë që ka lindë në muajin Shaban vitit 4. Wa qila sanata 6, disa kanë thonë vitin e 6. Wa qila sanata 7, disa kanë thonë vitin e 7, walaysa bi shay'in, po këto mendimet e fundit po thotë nuk janë të sakta, nuk pranohen. Po më mendimi më i saktë është që kjo ka ndodhur, pra lindja e tij ka ndodhur në vitin e 4 të hixhretit. Dhe këtu pra përfundojnë ato ngjarjet kryesore që i përmend autorët që kanë ndodhur në vitin e 4 të hixhretit. E inshallah në dersën e ardhshëm do të vazhdojmë të përmend ato ngjarjet apo historitë që kanë ndodhur në vitin e 5 të hixhretit. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.